Gjithse si Lela, nuk duhet më huarja vetëm diçka, mërtiri, vetëm diçka, nuk duhet më huar fakti që ka patur kontestime. Ka patur kontestime për manipulime përsa i përket listës së antarësisë. Disa prej kandidatëve janë ankuar që nuk e kanë patur listën. Ka qenë në Kamës, mos gaboj, në Tropoj, pra kanë qenë vetë kandidatë. Dhe kur ankohen vetë kandidatët, jo ata që votojnë, jo votuesit, por vetë kandidatët, tregon që diçka mban erë aty, diçka mund të ketë. Jo mban erë, po këtu kishim... Nuk mund të themi që edhe një, pra, o do të themi që ka të meta, ose do të themi që procesi komandohej nga një njeri. Jo, nuk janë të meta, nuk është e metë. Këtër kanon, këtër kanon, që ishte hera e parë, një gjë që bëhet për hera e parë, se së përë për nuk përë tjetër apo në grup tjetër ta bëj, nuk ka së metë, pranojmë, nuk themi jo. Ok, tani, zgjedhe me të meta, thot edhe Dirama që bëj, por ne, ok, se jo, s'ka problem. Domethënë, edhe Edi Rama thotë që zgjedhjet tona kishin të meta, por në fakt ishin zgjedhje të manipuluara. Nëse manipulimi quhet e met, për mua ky është, pra, nëse kandidatët nuk kanë listat, ndërkohë që vetë Berisha ka akuzuar zotin Basha që ka bërë zgjedhje duke mos i dhënë listë kundërshtarit, pra mund duket që kjo është e qëllimshme, sepse nuk besoj që këta nuk kanë pasur kompjuter apo printera për të bërë të dhënë listat kandidatëve. Tani Ergjus, të lutem, më falë, se duhet të saksoj diçka. Kandidatët që dalin e thonë pas votimit që s'ka patur lista, o janë hipokrit, ose ka diçka që shkon këtu, sepse kandidati thot para se kam listë, nuk thot pas rezultatit. Po, unë ne dim që shqiptarët ka një problem me rezultatin, po nuk mund thuash pas pilafit se kisha listë. Ka patur para garës ankesa? Përsa i përket listës nga kandidat? Jo, nuk ka patur, për listë nuk ka patur. Ka patur që po bëhet, sigurisht, ato sëmbinët e zakonit. Jo, ka patur, më falë, ka një gjë. Kjo puna e listave që nuk i jeve kandidatëve nuk është e re dhe është thënë që më parë. Madje jo vetëm kjo, por ka patur një gjë tillë që se kësaj radhe nuk kanë votuar thjesht anëtarët, por kësaj radhe janë regjistruar nëpër këto lista edhe simpatizantët. Dhe këtu ka ndodhur në mënyrë selektive që simpatizantët e njërit janë regjistruar dhe të tjetrit nuk janë regjistruar. Madje në Kurbin plasi dhe pushka, pra u gjuajtën me pistoleta, domethënë thjesht për këtë çështje, se nuk regjistroheshin kandidatët. Pra, domethënë, po sigurisht do përjashtohet se kur qelbi plas publik, unë nuk besoj që juve do shkoni deri aty sa që të pranoni njerëz që shtin me armë dhe të thoni që është gjithçka okay, thjesht ishte një nxehje momentit. Patjetër, kur qepi plas edhe Edi Rama, kur i plasin problemet e i heq drejtorët apo ministrat, kemi ministri Lleshi që u hoq mbasi u vran njerëz në ja, pranon, nuk të përcjell një lajm të minutave të fundit, ka një ja një të përcjell një lajm, Leila, vetëm një sekond.